Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, bashkëbisedoi me banorët e zonës së Porto Romanos mbi projektet e saj për të hapur vende të reja pune dhe zgjidhjen e problemeve të kanalizimeve, të ujit të pijshëm dhe rrugëve. Duma tha se çdo qytetar që meriton ndihmën ekonomike do ta përfitojë atë, duke vendosur drejtësi për ta. Ajo u shpreh se objektivi i saj do të jetë që minimalisht një person për familje të jetë i punësuar. Pa punë po, pa rrugë po, pa kanalizime se është të merri kanalizime të UAZ-të. Sepse shtëpia që në bat, pa sistemove. Tani, çardo që diskutojmë ne rruga, uji, kanalizime, që janë diskutime që do t'i bëjmë së zbonë, e para dhe më kryesorja është puna. Ajo që do shikoni pas 21 qershorit është projekte për punën. Për punën kudo. Nuk kam për të besuar njëherë ka asistenca sociale, nuk besoj dot ke ndihma ekonomike, por ju them që kushdo që e meriton me të drejtë ndihmën ekonomike dhe asistencën sociale do ta marrë së zbon. Të drejtësi ju ofroj. Ne duhet arrim një objektiv fare normal, minimalisht një person për familje duhet jeti punësor. Njëkohësisht duke parë infrastrukturën e rënduar të zonës, kandidatja demokrate u shpreh se investimet në rrugë dhe kanalizime do të jenë emergjente, pasi është e nevojshme përmirësimi i cilësisë së jetës.